Ndërto je ti. Ndërto je. Ndërto je fluture. Vendose. Okej. Qërë të mungon? Qërë mungon? Ku mungon? Ku? Këtu. Krav. Shife? Okej. Rosak. Formoje rosak. Vazhdo. Okej, çfarë të mungon? Çfarë mungon? Çfarë mungon? Çfarë mungon? Kok. Ak. Buk. Shumë. Çfarë të mungon? Ku mungon? Çfarë mungon? Çfarë mungon? Çfarë? Ah, bravo. Leti.